Allah o të ndërshëm tha Sufjanë Thauriu, pe baj një pun për Allah, mirë po dhe po venë shejtoni, po më ziklën, tha kalzoja që ti, se kisë kalzo. Kalzoja edhe që ti, edhe që ti, edhe që ti, kejtë. Tha kur po publikohet vepra, tha shejtoni spele me kaq, tha pilon, tha me më ardhë qef, kur po më përmenin për mirë. A vëzhe vëllioni e ka po që këtë punë. Jo, jo, dishka, se kam për dishka. Pastaj fillon tha mu i dhunë si mu sta përmenin. E dikur i bot zanot. Ka qef mu lavdru për punën e pakrir. Ju hibbune e ju hmedu bima lëm je falu. Kan qef me lavdruan ata për punën pa e bo. Alhamdulillah peruin sunet. Alhamdulillah na mas pe nga meri. Që ka i mo për sunetin e pe nga meri të lo. Që ka i sakrifiku asë që? Pa ty asdoj du hibune e ju hmedu bima lëm je falu. Që i kalboni ka bo 70 vetë për mi liber a qëru mbi ta duke e rinjall sunetin e pejga merit Allah. I bimbazi ka bo, ka bo shumë për sunetin e pejga merit Allah. I ban Othejmini ka bo shumë, djetarët islam kanë bo shumë, amo ti që ki bo. Për ata mos u kreno me punën e kontributin e qerve, mos u unë e kanë bo, që ki bo për sunetin e pejga merit Allah. Ti a i izolu, a i përzon për shpije për sunet pejga merit Allah. Me gru dhe me fmi, me qitën sokak, që e kalbonin baba vet hoq, e ka qit për shpije për shkak, sunetit për jamerit Allah, se i ka thonë, ja sunet, ja mund, ka thonë, lemi tri ditë mendoj, e ka qit në udhë. Ashtë bërgos, në Siri, e kalon u atonin, po e kalon dhe grujën. Jo e dini që e kalboni, a shkolesu një gru për shkak, se sën ka bo sabër, ka thonë, ti këtë bibliotek, ke arru mu e krej. E ka thonë, vëllaj, a kupton një e lirë. Për çka kështë këta unë e se në leo? Që e kalboni në tregon, kër e kanë li profesor në Universitetin e Damaskut, ja ka kushzu, qëre ka gjenë kushti, ka thonë me midhon qelësët e me këtëbu dhahirie, e bibliotekës dhahirie, një ndër bibliotekët më të mëdhaja në botë, që e ka bonë, fehresin, që a libra kanë ta që e kalboni, e ka lecu krejt bibliotekën për tri fleta. A e dini këtë njarin? 40 vallime i ka shkujt një libër që ende së shpotuan në aspektin e zinxhirit të burrave, zinxhirit hadithit për çka këtë tri letra. E ka marrë një libër me kontrollu për para i kanë kepën librat me pej, me do të thonë me gjelpon. Kur ka ardhur tri letra, tre fleta si janë? Ë? Pi faqa 187, 190. Ku janë këto tre fleta? Ka thonë janë këto tre fleta të mbështjellta kanë hindë një liber qëtër me këtë budhahirie. Bismillah për vel, kejtë në bibliotekën. Me mira libra e ka lecu dhe i ka gjithë këtë tre fletë. Se kalboni, thot ishtë në fukara, Fethë Elbari, a kënë dëgju për Fethë Elbari? Komentin e Sahil Bukhariu, më shumë se 20 vëllime, i kam shkujt me dorë se s'kisht në fukara, s'kisht në pare, me fotokopiu, tha me dorë e kam shënu. A i ka bo diçka? Ka ka shkrujt, e ka arrujt, va këm vetën e vetë, ti që ka ke bo për sunetin e pejgamberit tanë, ti që krenor, ti që lavdror, në hak, në për sunet, në për këta, qërtë kanë bo, qërtë kanë sakrifiku, qërtë kanë dhonë, qërtë kanë lënë rati, qërtë kanë shkollësu gra, qërtë dhe qërtë dhe qërtë, për kanë, për të nga një sunet i pejgamberit Allah, që në apëshen klim, rahat, me arë me thonë, ka thonë për nga meri Allah, që i kalboni ka thonë, hadithi vërtet, jo viçkaq, për gjithësin ditën e kiametit i banë që i kalboni. Ja kujtove nëse për qallëm jena të e thonë se që i kalboni ka thonë sahia, po me alon për gjithësin që i kalboni. Për ata i Ibni Gjauzi ka thonë, o lecus i dashur, a ka njeri më të lumëtor, më të mirë se ti. Pse? Fritët i merë ti, ndërsa drunin jelen zarmit. Kusha druni? Autori. Gabimet që i kena bo, na përgjithsi për Allah, ndërsa fritët dhe të mirat ju jeni duke i korën në kilim edhe rahat.